Se pare falemnderit për ftesën. Po na momentalisht gjendemi në Hag. Jemi në me Algeta Gjafen. Ekspozicioni Thinking of You është në qendër të Hagës, me që se Haga është qendra e drejtësisë, kështu që është një ekspozitë shumë e mirë, me ka vlerë të madhe që të është të ku sigurisht të gjitha viktimat e dhunës na kërkojnë drejtësi, e ku ka ma mirë se të kërkojnë drejtësi se një vend se që është Haga. Ne kemi pas diskutime të ndryshme me viktimat prej shteteve të ndryshme, Estolacioni fustanat që jo ndërgu prej viktima kanë marrë pjesë rreth 26 shtete nëse nuk a bëj. Tash në e kom kështu kohën e kofituni, kom shumë shkurt se jemi të shku në ekspozit. Ishëm ambasadën e Kosovës këtu në Holland. Tash të po vazhdojna, na me kësi si gjdo herë na të kërku drejtësi edhe të kërku që me pas për krajën e shoqërisë, për krajën e familjes, që ta them stigmen si në Kosovë, për në tërbotën, që viktimat mos e ndjetë të vetme, mos e ndjenë se ka qenë faji jona e që na ka ndodhë, me gjepë kura jo që edhe nësa tu nuk dolin me folë publikisht, për bëllin dhe ta kanë lirin, ta shprejnë se atë që ju ka ndodhë, ka qenë jashtë dëshirës tyne, e ta kanë lirin familje që të shprejnë e mos të mojnin, por ashtë të madhe me vete kemi viktimat që bojnë vetë vrasje, që vdesin prej moshës vjetër, kështu që është një barë shumë e madhe për ta jetuar të nkohen e vetë me pa e pas mundësin me shprej ato se që nga ka ndodhë. Ju keni bërë punë të jashtëzakonshme gjatë këtyre viteve të fundit, zonja Krasniqi Goodman. Sa konsideroni se përgjithsisht në këtë ditë në botë, por veçanërisht në Kosovë është arritur dhe po arrihet që të luftohet stigma që është e pashmangshme që ekziston ende fatkeqësisht në shoqërinë kosovare? Stigma ekziston, por nëse kthesh mbrapa prej 2018-s kur kam dalur ne. Hejri Sulejmane, unë e vështë me përbesimin e thëmë që shoqëria jo në kandër nuk jenë atë pragjikune si ka qenë ma heret, na japir mundësi më shprej, kështu që jenë ato shku në ndrejtim të mirë, po prapë se prapë në dohë me punua dhe shumë a shumë që me pas viktima tjera që ta kanë njerim se kjo mënë dhe shyreti. Edhe një kështu duhet të falem ndërën në shyretin se për një vetë kërë isha vetë një anë e vasfia që kam folë, ka qenë shumë a mështirë, se tash që kam shyretin krap për krap ku dhe që shkojna të thona dhe të tregojna se shka ka ndohë Kosovës. Dhe përgjithësisht, zonja Krasniqi, në qëfar forme konsideroni, sepse ju jeni edhe e dërguare e presidentës, në qëfar forme tjetër mund edhe institucionet të tjera përfshirë ekzekutivin, qeverin, të kontribojnë në luftën që ju, në aktivizmin që ju po vazhdoni të bëni? Ne vendohet sa ma shumë vetësim, si në për familje, si në për institucionet, si në për shkolla, si jo në liderët fetarë, që të kemi na përkrajen e të gjithve, mos të stigmatizohemi, si ka qenë ma përpara. Këto janë 4 faktorit kryesore që na duhen edhe viktimave, edhe më në fond është drejtësia, që të ju bashkan gjitëm të gjithë për me luftu për drejtësi, se o janë bëllat 25 vite e kemi vetëm një rast të denungështë, që të gjithë së bashku Kosova dhe me luftu për drejta tona. Zonja Krasniqi, po shjeni edhe me zonjën Sulejmani aty. A keni ndonjë mesazh si të mbijetuara të dhunës seksuale? Është rastësi e di, jeni jo në SBA, zonja Sulejmani në Kanada, por këtu në Kosovë nuk ka shumë të mbijetuar të dhunës seksuale që kanë marrë guximin që ju e keni pasur, që ndoshta ka ndikuar pikrisht vendi ku jetoni, mënyra si keni vazhduar tutje jetën tuaj. Çfarë mesazhi keni për njerëzit, viktimat që vazhdojnë të jetojnë me gjitha të themi brengë gjitha të qëfar kam përjetuar gjatë luftës? Kështet vetë gjithë Kosovë mendojnë se vasfia ka shumë letë, veç përse kam burën Amerikanë, shyretja ka letë veç përse jeton Kanadë, po ju mos harroni se one familje, vlaznin, motra, atë në krejtë familje në kom Kosovë, kështu që edhe ata jënë një parfor me të parajëkun, sepse kam dollu në me fojë, elit nuk ka qenë asë pak, edhe i kuptaj atë të tjera të në hezitojnë me folë,
se për shkak familjes edhe të rrethit që nuk ja japin mundësinë që ato mos shpreh, po personat që asunë as rrethit se kemi të lehtë këto që e bojna. Po unë jam krenare me këtë që e boj edhe do të boj deri frymën e fundit, do të luftoj për 20.000 veta, jo vetëm Kosovë, po për tërë botën, çka ka viktimë atunë seksuale, unë do të jam zëri i tyre. Edhe ne jemi krenare me punën tuaj. Zonja Krasniqi, faleminderit shumë që ishe pjesë e Fajfit dhe faleminderit për aktivizmin që vazhdoni ta bani për gjitha të mbjetuarët e dhunës seksuale gjatë luftës së fundit.